Mirë se vini në kanalin tuaj Matematika Shqip, Adire në Zhë. Tema për këtë video ka të bëj me njësimin e sipërfaqes dhe perimetrit për drejtëkëndshin nëse njohim mbrinjët për kace A me vlerë 8 cm dhe mbrinjën B me vlerë 4 cm. Dim që drejtëkëndshi si figurë gjeometrike i takon rrafshit 2D përderisa ka gjatësi dhe gjerësi. Atëherë, gjithashtu e kem të njohur që mbrinjët e drejtëkëndshit janë 2 nga 2 të barabarta. Pra, mbrinja poshtë është e barabartë me mbrinjën lartë dhe mbrinjët anësore janë të barabarte njëra me tjetrën. Prandaj fare thjesht njësojmë edhe sipërfaqen, e cila është e barabartë me produktin ndërmjet mbrinjës A dhe mbrinjës B. Prandaj kemi A herë B. Gjërsa, sa i përket perimetrit, për njësim të perimetrit do të kemi, perimetri është e barabartë shuma e të gjitha brinjeve të figurës përkatëse. Prandaj, me që brinja lartë është e barabartë me brinjen poshtë, kemi dhe këtu një A, përderisa brinjët anësore kemi të barabarta me zvete, atëherë kemi dhe këtu një B. Prandaj, me të drejtë shënojmë që shuma e të gjitha këtyre mbrinjeve është perimetri për këtë figurë. Prandaj kemi A plus B plus A plus B. Pra thjesht i mblodhëm të gjitha këto emërtime për mbrinjet përkatëse. Prandaj shohim që kemi 2A, shënojmë 2A plus njëkohësisht kemi edhe 2B. Nëse marrim të përbashkët vlerën D, do fitojmë 2 produkt A plus B. Pra kjo është perimetri për drejtëkëndshin. Atëherë kalojmë dhe njësojmë sipërfaqen. Fare thjesht do kemi vetëm sipërfaqja. Vlera A-s kemi 8 cm. Produkt, vlera B-s kemi 4 cm. Dhe nga kjo do të kemi krejt në fund, 8/4 kemi vlerën 32 cm në katror për sipërfaqe të këti drejtë këndshe. Për deri sa i përket njësime të perimetri, do të shohem. Atër vetëm perimetri, kemi 2 produkt A plus B, 2 produkt, shënojmë formulën, si pas dëshires, me që kemi dhe këtë poshtë, shënojmë 2, produkt, vlera asë kemi 8 cm, plus 4 cm për vlerën e bës, dhe rrjedhe mirë të shojmë të kemi 2, produkt, 8 plus 4 kemi vlerën 12 cm, dhe krejt në fund kemi vlerën 24 cm për si vlerë të perimetrit të kësaj figure me këto vlera të brinjeve përkatëse. Pra, njësum perimetrin dhe si përfaqen për drejtë këndshin. Atër ka që është saj përket minutave të rezervuar në këtë video, duke uruar si isha qartë. Mirë pres komentet të juaja, nëse ju pëlqejnë videot, mos harroni bëni like, share dhe subscribe kanalin, qëtë mirë.